Se përjasem dhe këtë, së shëllësishme kjo. Po, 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 nisë nga këtu. E gjithë rrisia, po nga e fundë dhe njësë, e gjithë rrisia, fatikisht, e ti e kësaj goditje, e spaku, sepse këtu e spaku me këtë goditje të regoj që në dhaj një fotografim të situatës. Pra, shfar ndonë, krimi ka kapur një qëka në këtë vend, dhe brënda suadës vetë, shfar ka brënë? Ka bderë drejtsin, ka bderë biznesin, ose i ka në shërbim në vetë, biznesin. Ka, pa, ka para. Pra, me gjyqtar, prokuror, të gjitha elementet e tjera tjera, madje tashmë, ajo rrisia ishte që kishte edhe gazetarë tashmë, të cilët, po themi ishte në shërbim, nuk ka rëndësi se kush ishte roli tyre. Njëri mund të ishte, po themi, drejtuesi, njëri shoferi, një kuzhinieri, këta ishin për këtë punë. I quar pjesë e gjës. Shërbim dhe ta. Pra ishin pjesë, pra do të ishte edhe këta këtu për të bërë këtë gjë që urdhëronin pikërisht të drejtuesit e kësaj organizate kriminale. Dhe për mendimin tim, ishte, nuk e di, unë nuk kam parë, unë do kësha minimalisht do doja, nuk ka pasur, ka një heshtje, ka një omerta nga ana e gazetarëve, me thëmë të drejtë. Nuk kam bërë shtypje. Si po heshtje, se unë për shumbull, me ata dy kolegë kam një rrugëtim 10 vjeçar dhe për ditë po e trajtojmë si çështje. Shiko, shiko, ka një gjë, ashtu si ka solidaritet për mendimin tim, në rastin konkret kur gazetarët kërcënohen, kur gazetarët rrezikojnë jetën, ashtu për mendimin tim do duhet që edhe ato pjesët marçe që ju keni brenda jush, do duhet të realisht të mbahet qëndrim. Asnjë lloj shoqate, asnjë lloj gjëje. E kuptoni sa e rëndë është kjo, nëse do. Po çfarë qëndrimi? Është vazhdon procesi, çfarë qëndrimi do mbash? Procesi vijon. Ne shikoj që është një gjë, madje kishte edhe nga kolegët tuaj që thoshte jo, një gazetar thoshte e ka të detyrueshme nëse do ta bëj profesionin e vet deri në fund, që të krijojë dhe të mbajë lidhje edhe në botën e krimit. Po kjo është një gjë, që ti të komunikosh për të marrë një intervistë është një gjë. Pastaj nëse aty del që ke marrë para është një gjë tjetër pastaj, po dhe në çfarë forme i ke marrë, nëse i ke marrë, po nëse për folesh kot, se ndoshta edhe si ke marrë fare, po ka ju ka tek edhe tani si mund ta ndajmë ne këtë? Nëse ti si gazetar shfryzon një hapësirë të komunikimit publik, që mund tjetë madje se do mosë në emisione gogja me emër, elit, me audiencë elit, në mënyrë për të goditur dhe jenë në shërbim të një grupi, për të goditur një grup tjetër, për mendimin tim, kjo është një aferë kriminale. Nuk është më thjesht se ti po bën punë e gazetarit, jo. Ti je duke ndërmarrë veprime aktive kriminale, pra është diçka tjetër. Mos e ngatrojmë këtë. Dhe unë prandaj thash që këtu kishte e gjithë shoqëria qytetar, pam se çfarë është. Brenda një goditje, pam avokat, pam prokuror, pam gjyqtar, pam biznese, çfarë nuk pam. Dhe për herë të parë manipulim të opinionit publik, siç është akuza që shkruhet aty. Po patjetër pra, sepse për herë të parë pam manipulimin. Është hera pa, kjo ishte rrisia. Tani a ka pasur edhe në të kaluar gazetar fatikisht të cilët mund ta kenë bërë këtë lloj shërbimi ose mund të ketë ndodhur që të kenë bashkëpunuar me grupe kriminale etj. Unë besoj që po. Por ama, fal s'ka ACC edhe në Koçat, na kanë ardhur këto informacione. Ndoshta edhe disa afera të tjera, nëse nuk do të kishin gjetur përgjigje, nuk do të kishin dalë kurrë. Të ne do vazhdonim të ecim aty den e skupeve të jashtëzakonshme që dilnin dhe na tregonin se çfarë do ndodhi pasi javë, pasi muaji, që ky do kapi, ky do godasi këtë, ky mund bëte këtu, ky do i jashtëtet, ky do vi, etj etj, që ne thonë se si ka mundsi na vjen ky informacion. Ton, sepse ishte pa konceptueshme. Megjithatë, unë besoj që nuk është, kjo është një tregues, po ashtu si shkandohet në Elbasan, ne kemi dhënë Durrës, ne kemi dhënë Shkodër, kemi dhënë qytete të tjera, që realisht mënyra sepse krimi ka kapur gjithçka në këtë vend. Dhe nëse ne nuk do kemi